Historia e një populli ecën gjithmonë përpara me ngjarjet e veta kombëtare dhe ajo mbetet gjithmonë kombëtare nga gjuha dhe kultura e popullit që vepron në këtë histori po një herësh dhe nga heronjtë që ja kanë dhënë këto ngjarje historike dhe kombit, por edhe gjuhës. Për shqiptarët ngjarja me vlerë më të madhe historike ka qenë periudha e luftrave të gjeshkërsiut Skënderbeut, që në mes të drejtë quhem kastriotizëm. Pikërisht ata janë sot shqiptarët historik dhe gjuha e tyre që nga Iliria në Arbëri dhe që nga Arbëria në Shqipëri. Një numër shtetas të Bashkimit Evropian janë mërzitur me agresionin e Serbisë me 24 shtator kundrejt Kosovës dhe nuk kanë dashur të shprehen në lidhje me të, se gjithmonë kanë qenë me Serbinë, por që as e pam këtë. Në luftën terroriste të 24 shtatorit, Serbia tani po bëhet e papranueshme nga krejt Bashkimi Evropian, ndërsa Shqipëria po del në pamë me forcë të madhe.